Dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka miratuar në mënyrë simbolike legjislacionin që mbron mundësinë për abort në të gjithë Amerikën. Ky ishte veprimi i Demokratëve në Kongres, i cili erdhi si përgjigje ndaj vendimit të Gjykatës Supreme të qershorit, kur vendosi kundër lejimit të abortit. Votimi ishte simbolik pasi për miratimin e tij në Senat duhen 60 vota, gjë që kërkon dhe votën e republikanëve. Veprimi i Demokratëve quhet të një premtim për një fushatë gjithëpërfshirëse. Ne duhet të sigurohemi që populli amerikan të kujtojë në nëntor se me dy senatorë të tjerë demokrat, ne do të jemi në gjendje të eliminojmë blokadën e vendeve të drejtave të grave për të marrë vendime, si dhe për të bërë lirinë e ripodhimit ligj në vendin tonë. Përpara votimit, kryetareja e Dhomës së përfaqësuesve, Nancy Pelosi dhe një grup i grave demokratë, të gjitha të veshura në mënyrë të gjelbërt, që simbolizon të drejtat e abortit, qëndruan në shkallët e Kapitolit duke brohoritur: "Ne nuk do të kthehemi prapa."